nisim me temën e parë. Një krisje me së çiftit Palatit Mbretëror, bëhet fjalë për Elia Zaharian dhe Prince Lekën, që më pas vazhdoi me gjithë lajmet në portal për një divorc të tyrin, derisa ditën e djeshme u përballëm edhe me një video që duket një situatë e agravuar mes të dyve. Gjithçka nisi kur u njoftuam gjithë mediat, gjithë gazetarët që në polici të dy kishin paditur njëri tjetrin dhe kishte urdhër mbrojtje për të dyja palët. Bëhej fjalë për dhunë fizike, si për njërin palë ashtu dhe për tjetrën. Një ngjarje pazakont për cilën nuk kishim hasur të dëgjonim një situatë kësaj natyre, të paktën brenda Pallatit të Mbretëror, ka pasur akuza edhe për përfshirjen e babait Elia Zaharias në këtë marrëdhënie, ku flitej që 72 vjeçari baba i saj ka ushtruar dhunë ndaj Prince Lekës, të paktën sipas deklaratave që janë bërë dhe publikimit të videos, të paktën që është filmuar nga ana e Prince Lekës. Ende nuk dihet pse videoja është publike, ku ka qenë dërguar kjo video, ka qenë në duart e policisë dhe ka shpërndar policia, e shpërndar nga ana e Prince Lekës. Ka shumë pikpyetje dhe mbetet për të diskutuar. Do kemi mundësi që ta flasim me të ftuarit tan, Andi Labuti, gazetar, Miki Princit është gjithashtu, mirëmëngjes Mersevian, ka punuar në Borën Mbretëror, ndërkohë kemi Suela Koçibellini, aktiviste për drejtat e fëmijëve, mirëmëngjes Mersevian. Suela, ndërkohë na konfirmon regjia, kemi avokatin Arbër Hoxha, mirëmëngjes në lidhje Skype. Avokat Mersevian. Mirëmëngjes avokat. Në bisedë. Ndërkohë kemi Taulant Mukun gjithashtu studiues në lidhje Skype. Mirëmëngjes Taulant, mirë se vjen në bisedë gjithashtu. Mirëmëngjes. Faleminderit ftesën. A tani si me ty në fakt Andi, duke qenë se je edhe një person i afërt i çiftit, po them, nuk e di ndoshta më afër princit sa i përket edhe ngjarjes brenda Pallatit Mbretëror, një krisje divorc, e cila më pas vjen edhe me këtë video që u hasëm brëm. Më parë unë kam njohur princin. Më pas pastaj dhe Elian. Dakord, ok, ishte rasti i divorcit, dakord, ndërsa dje princi shkon për të takuar vajzën. Shiko, nuk duam të ndalemi që këtu në fillim. E nisim pak ti, ke njohur, besoj që të dy kur kanë qenë, kur janë martuar me njëri tjetrin, kur janë lidhur me njëri tjetrin. Si ka qenë ajo periudhe martesës tyre, ajo lidhje tyre? Se u bë disa vite, morën vëmendje shumë të madhe, kanë qenë prezente në evente të mëdha mbretërore. Shiko, një lidhje ose një lidhje martesore, do më thënë, shumë eftot, ose, si të thuash, thjesht martes, duke mos pasur brënda një kimi. Pse? Nuk e di, këtë përshtypje më jep të paktën e kush do të... Kjo ka qenë përshtypja jote si mik? Jo vetëm si mik, po mua bëhet që edhe në impaktin e parë që mund të shikoje, tjep të këtë loj përshtypje që njëri do rinte drejt, tjetra po ashtu drejt, dhe mos me pas një shikim, një komunikim me sy. Pse? Pse kjo? Tani, për këtë... Ka qenë që është e protokolli në takime zyrtare që i këtë akushtuar? Absolutisht jo. Madje, është... Paktën kjo është konfirmuar edhe nga vetë princi që me vërtet nuk ka pas një përqafim, nuk ka pas një shprehje të mirë. I mban mend kur i ke takuar ti Andi për herë të parë? Ata të dy si çift, si ndoshta edhe si dy të dashur në fillim. Në njohja. Atëherë ka qenë, le të themi, në 2016, kur kanë qenë të dy. Po pra po. Po, kur kanë qenë të dy ndoshta më parë, princin e kam takuar akoma edhe më herët. Jo, kur kanë qenë të dy flasim. Flasim që nga ajo periudhë që ta shqyrtojmë sepse do kemi mjaftueshëm kohë edhe për ta diskutuar. Po, dhe realisht kanë qenë shumë të ftohtë ndaj njëri tjetrit. Që atëherë? Po, po, që atëherë dhe thash nuk ka pas një kimi mes tyre. Ja ke thënë ti si mik atij? Që nuk ka patur një kimi, ata ka thënë ai. Unë nuk mund t'ja thoja dot. Nuk mund t'ja thoja dot, sepse sido që ti ishte, nuk mund t'jem unë shkaktari një indicje të vogël, pse të bëhem unë, domethënë shkaktari një fjalë. Jo, ose ti pyesesh. Jo, fare. Për marrëdhënien e tyre. Ku jetonin në atë kohë të dy bashkë si çift? Tek Oborri. Tek Oborri Mbretëror. Po. Punonte në atë kohë Prince Leka? Si punonte? Punonte diku apo ishte? Aty ke Oborri me aktivitetet e tij. Okej. Dhe unë një kohë në atë periudhë isha dhe fotograf tek Oborri Mbretëror. Dhe, si të thuash, prap, ishte ajo, kjo më shqetëson të më tepër, dhe më thënë, princit të këtë tjeret, jepte shumë dashuri, më kupton? Ndërse Elia më e tërhequr, pak të, kjo është natyre e princit,
ka qenë dhe është dhe vazhdon tjetë akoma. Në atë kohë në Pallatin Mbretëror jetoni vetëm ata të dy, jetonte edhe familja Elias, jetonte pa tjetër dhe familja Elias. A pra jetonin që të gjithë bashkë. Po, po, okay. Po, madje, madje. Ka qenë një aktivitet, le të themi, memorial më tepër për prindrit. Nuk e mbajmën, o për prindrit ose për gjyshit e princit. Dhe do bënin, si thuash, një si tip memoriali. Shkoj tek oborën mbretëror dhe më pret një roje tek porta. Dhe i them, sot kemi një event. Event. Event, le të themi. Qartë. Dhe në atë kohë del Julka Mujo, aktoria, del me bizhame tek oborën mbretëror dhe roja i thot, mbretresh i thot, kemi gjë event sot? Pra, kishte pak kohë që ishin martuar dhe Julka Mujo merë titullin mbretresh. Ose veçpallur. E merë nga kush? Nga roja? Të pak të në obërtarët e këshu e thrisnin. Të pak të në obërtarët këshu e thrisnin. Lethemi e veçpallur. Po brenda... Oborët. Brenda oborët. Brenda oborët. Pra, kjo gjë këtu mua më... Më stepi pak se thasht... Vajrë, se mund këtë qenë marrëdhënia e tyre, ëh? Mund t'i dhe një loj mënyre, dashamirësie, komunikimi, që mund këtë dashur vetë, roja t'i drejtohet Julka Mujës, ndoshta edhe duke respektuar dhe kontributin e saj në artë. Ne një mbretëri të shpallur e kemi, duhet a themi. Pra e gjitha është ashtu. Ne nuk është se kemi të legjitimuar, ne nuk kemi... Por mbas edhe mund tjetë kërkuar, nuk e disë nga kush, por... Absolutisht gjitha hapësirat, por për ta kuptuar, pra qena kjo periud, po kur erdi fëmija në jetë, ti besoj duhet të shenë gjithashtu? Pranë fare, jo. Nuk e qenë e që pranë? Po, komunikime princin kam pasur. Dhe si ka qenë komunikime? Po, ashtu dhe me Elian. Po? Unë e kam deklaruar dhe një emision tjetër që si kur takoja njërin apo tjetërën, i takoja me vajzën, po asë një herë të tre bashkë. Pra, takoja princin me vajzën, takoja Elian me vajzën, ose Elian me vajzën dhe me tjemën e saj, ose me tjatën e saj, dhe asë një herë të tre. Unë i bëje gjithmonë pytje vetës, por jo princit apo Elias drejt për drejt që qëfar ka ndodhur, ose i pysje që ku është princi apo si është princi, ku është Elias, si është Elias, me aktivitetet e tyre, me angazhimet, me... Okej, dakord. Por e ma prap gjithmonë këtë pytje bëje vetës. Thuaj që, ore... Ka qënë dhe njëri për tyre, kështë e dëgjuar në një histori shamate, në një ngjarje dhune, konflikti brenda... Në familje, asnjëherë. Pra ti kishe parë një ftoje, po jo një situatë dhune. Nuk kishe dëgjuar për shkakun diku që janë zënat ato dy, diku shka dhunuar dikë. Pra nuk kishe dëgjuar asnjëherë nga ato. Absolutisht. E kuptoj. Po kur ka ndodhur kjo periudhë e ndarjes, si pas informacioneve që ke? Që kur ka filluar? Atëherë kjo ka gati që filloj si krisje, gati 3 vjetë. Tre vita. Mos them gati fix pas lindjes e vajzës. Se vajza është 3 vjeç, pra nëjë. Dhe këtu tani të lidhe të dyshosh tani pse pikërish pas lindjes e vajzës. Pyesun si andi, flas gjithmonë për ke kjo pjesë, flas për mendimin tim. Pse pikërish pas lindjes e vajzës. Letë fillon të kjo ftofje të para. Ti në fakt thej që ishte që në 2016, ndjesë për nuk dua të... është ftofje që nuk ka kimi. Regojë. Që nuk ka kimi, ndërsa krisja... Se nuk besisht e ka lidhje vajzë, se ka që pojë thua para pas vajzës... Atër, krisja filloj 3 vite. 3 vite të fundit. Ndërsa ftovja pa kimi... Kur thua krizë, cilja ishte ndryshimi që ti e ndjeve që ishte krizë? Për shëmbull, ndryshe nga kjo mungesa e kimis. Pra qëfar ndjeje ti që ishte krizë? Se kjo është shumë rëndësishme se... Pa tjetër, pa tjetër... Të thua që nuk ka kimi dhe pas ta e ka patër një... Pra ti ke ndjeve dhe qka? Këtë përshtypje më dha. E një ne po të pyesim ty sepse ti e miku. Ne i shojmë nga një këndvështrimi jashtëm, gjithse cili më futët. Edhe mu mos ndajmë të një këndvështrim. Absolutisht, Suela gjithashtu edhe Taulanti. Ju a thash dhe pak më para që nuk mund të shikojat asë njëherë të dy bashkë, ose të tre bashkë me gjithë vajzën. Dhe u mundonin që të mbulonin paka shumë ato bëmat e brëndshme, duke thënë që shiko se Elia është me aktivitetet e saja, princi është me aktivitetet e ti. Po pra, po kjo kriza në këto tre vite, ku e ndjeve ti këtë krizë në këto tre vite, si mi? Atërë, shiko, po të shikosh pak princin, princi është tip i qetë. është tip, dhe më thënë, si thuash, jep shumë për tjerët. Dhe
duke e njohur princin prej kaq kohësh, sado që ai u mundon të tregonte këtë lloj ngrohtësie, prap e trahtonte fytyrën deri diku që nuk kishte diçka që nuk shkonte. Të paktën për aq kohë sa e kam njohur unë princin. Por unë hezitoja ta pyesja se prap sido që të jetë. Asaj nuk ka ndarë gjë për treguar diçka që është larguar raporti i tij me Elian. Jo, jo, absolutisht. Është distancuar. Të paktën mua nuk më ka thënë gjë. Të paktën mua asu nuk e kam pyetur për këtë pjesë, vetëm kur plasi lajmi pasaj thash. Okay. Ne kemi ndërkohë në lidhje telefonike edhe Arjani Tëroshin, avokatin e Princ Lekës së dytë. Mirëmëngjes avokat, mirë se vjen. Mirëmëngjes avokat. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ndalimi pak tek ngjarja ditës së djeshme, ju është publikuar video. Ajo video nga kush është publikuar? Video është publikuar nga media, por nuk mund ta them se nga ka dalë video. Dyshimet tona është që duhet të dalë nga autoriteti, nga policia, pasi policia ka pasur një kopje të videos, nuk mund ta them. Kjo është një video e plot apo ka një video më të gjatë se sa kjo? Ka disa fragmente të tjera, video është më i gjatë, ka disa skena, disa momente të tjera, të cilat nuk janë dorëzuar policia, është dorëzuar vetëm kjo video. Dhe kjo është e një nga rështet që ne mendojmë që është media si është vënë dispozicion video nga organet e policisë, se po të kishtë pasur një, e temi e rrjedhje të prëndshme të informacionit, edhe të videove, do të kishin dalje dhe video të tja. Përse vetëm dyshimet tu e të policia, ka në një pis tjetër cilën një dhe dyshone? Po, ta një nuk është ne jemi duke e tua, se s'na takonit, hetojnë, jo, flasë si palë mbrojtësa. Po, nuk përja shtonë dhe mund të tja, se mund të kemë pasur dhe persona tjerë, do më të kur temi persona tjerë, temi njës të afer, të afer të princit. Sepse, kjo video duhet është shumë rëndësishme për të kuptuar. Kjo video është gjeruar nga Princ Leka, apo jo? Pa tjere. Oke. Êshtë evidente, po të qikot për mbajtja videos, duke që është e qartë. A mundet tjetë publikuar nga njërës të afer të Princ Lekës? Nuk po them që, do më thëmë, kjo është e përjashtuar kategorikisht për ne, por janë hetimet, të se gjithë mund fitet për dyshim, për aqë kosa nuk ka një vendimarje të një organ që do hetoj të gjarje. E keni pyetur ju, po, e keni pyetur ju Princ Lekën përse ka kërkuar që ta gjëroj, përse në ato momente ka gjëruar këtë video? Cila ka qenë arsyeja? Nuk ka nevoj të atyre se ajo është i qartë, në çdo person që ndodhet në fizik, që në parë që përnë është përpishe të dokumentojë ata. Që nuk ka një, pra është kosa i ka qënë në shpinë e vetë, që mos temi gjatë që janë thënë dhe janë përrisënë, disa e, është sulmuar, edhe e ka dokumentuar të. Qartë? Në të kundër mund kështë e ndajti një akuzë, sot, që të pojët që a ishte dhe nusë, dhe që nështë da dokumentonte, ashtu si që dhe u përpojshë të bërë, që ajtë... Ta dokumenton të. E pse e bëra këtë pyetje? Sepse në fakt në atë video dalohet që nuk është vetëm Princ Leka dhe Elia Zaharia, po ndërkohë është edhe një person i dytë. Besoj që është një punonjë si palatit mbretëror. Të paktën si ka qërkulluar edhe ditën e djeshme. Pra do të thotë që ka patur edhe dëshmitar të tjerë, pa që në nevojshme gjërimi e një video e. Po sigur që ka patur dëshmitar, por implikimi personave tjerë në këtë histori, base do të kishte qenë një shumë, në shmenduar për momentin, një shumë korekt. Për më tepër që bërja një regjistrimi asë njëherë nuk është t'i qka, është një masë normale. Ata janë implikuar, sepse duke në video, me madje është dhe babaj i Elias që një pjesë të videos vjetë re që po zbret nga shkallët. është dhe punojnë si oborë që sërish janë përfshirë në atë video. Shqo që ata janë të përfshirë. Po sigurisht janë të fshirë, thashë dhe unë, në momentin që ka ndodhur kjo gjë, ai ka mund të ishte kërkuar dëshmi e tyre si dëshmitar, pra në këtë rast ishte edhe pyetja e ftorit. Patjetër, sigurisht po. Nuk e përjashton, nuk e përjashton kjo. Nuk e përjashton. Dëshmia është një mënyrë e torturës, ndërsa video dhe regjistrimi i videos është një provë akoma më fortë, sepse e jep më të qartë dinamikën. Avokat, a është konsultuar princi me ju që duhet një fakt, një video për ta xhiruar? Më lërë thutën ta mbaroj përgjigjen. Pra, deklarimet që jetë një person nuk mund t'jene ashtë të qata, të që mund t'jene pamjet vizive dhe kjo ka qëndër është syra.
Ashtë konsultuar... Po, e kuptoj, që duhet pra një provë për të vërtetuar dhunën. Ashtë konsultuar faktikisht më përpara princi nëse duhet një fakt, një provë, një vërtetësi e kësaj natyre që të konfirmohet edhe kriza, edhe përplasjet, apo një konflikt i mundshëm që kanë pasur. Edhe dhuna. Edhe dhuna, po. Jo, absolutisht nuk ka pasur një konsultim, sepse gjëja ka qenë shumë le të themi e paparashikuar, ka qenë shumë spontane, veprimi ka qenë shumë spontan, agimi ka qenë shumë spontan. Nuk ka pasur asnjë moment tjetër dhuna, asnjë moment tjetër përplasje, asnjë gjë tjetër, kanë qenë shumë normale. Kështu që nuk ka pas arsye pse të konsultohet, merrte opinione, si duhet vepronte në raste të tilla. Thjesht si çdo njeri që e përballet me dhunën në një moment, gjet telefonin dhe dokumenton. Shumë e thjeshtë. Kush nuk gjë kështu, spike madhe. Në këto momente që flasim, kanë të dy një urdhër mbrojtje ndaj njëri tjetrit, avokat? Kam bërë kërkesën. Urdhri mbrojtjes nuk është saktuar akoma, gjykata më shqyrtim kërkesën dhe shpreh. Dhe pritet që dalë sot. Dhe pritet që dalë sot, po. Në këto momente që flasim, në pallatin mbretëror, kush jeton? Nuk jeton, princi jeton Elia me vajzën, edhe me antarët e tjetë të oborit mbretëror. Po kur në momentin që është gjëruar kjo video, vajza ka qënë në pallatin mbretëror? Po sigurisht. Vajza e vogël? Arsye vizitës ka qënë që të bëja të takimi rutinë me vajzën. Kjo ka qënë, edhe ka qënë duke u takuar me vajzën në momentin që ka ndodhur. Pra edhe fëmia 3-vjeçar e ka dëgjuar këtë skenë. Edhe po sigurisht e ka dëgjuar, megjithatë këto janë detaje detaje që nuk kanë shumë interes të themi për. Jo, kanë shumë interes patjetër. Po pse mendon që kanë shumë interes? Çfarë interes? Patjetër, sepse ne për mirëqenien e fëmisë flasim në fund fare. Një çift asnjëherë nuk mund të mendojë vetëm për egoizmin e vet, dhe ky është rasti tipik që të dy po luftojnë. Sepse nuk duhet jemi njanshëm, jam në një tavolinë ku sigurisht njëri mbron shokun e vet, ti e përfaqëson atë zyrtarisht zoti avokat. Ja, unë bëj drejtën. Dhe nuk e drejta është relative. Nëse tu do kishim një shoqje të Elias, besoj që ajo do kishte variantin e saj në favor të Elias. Pra më duken shumë kurajo që themi që kanë qenë të ftohtë gjithmonë se si martoi kush me zor. Kemi shumë arsye që të hamendsojmë që kur lindi vajza pati një krizë mes çiftit, ka shumë arsye që pse kur lind një fëmijë çifti ridimensionon marrëdhënien me njëri tjetrin, po duhet jenë të dy të përgatitur, pra kemi shumë aspekte sociale, shoqëruese në një martesë. Jo, dhe nuk mund t'i vendosim që gatmi. Ndërkohë në këtë moment, jemi edhe në këtë moment, në këtë moment ku ne tashmë jemi të gjithë në dijeni të një divorci, dhuna nuk po përdoret për mjet për të divorcuar, po përdoret për mjet tjetër. Për çfarë? Sepse ishte, kjo është për tu parë. Pra, nëse princi mendon që me anë të kësaj video do marrë fëmijën, më vjen keq një fëmijë 3 vjeç që përket nënës vet. Përsa ko ajo nuk vërtetohet që po themi ka devianca mendore, apo drogohet, apo ka diçka tjetër që përbën rrezik për fëmijën. Dhe nëse përdoret pastaj për pasuri apo për gjëra të tjera, kjo është pak tjetër. Ja, e përfundoi edhe Suela. Në aspektin social nuk jam avokate, por sigurisht ne mendojmë për mirëqenien e fëmijës dhe nuk mund të themi nuk na intereson se fëmia ishte lart, se siç ka përgjegjësi nëna ka dhe babai në këtë rast. Okej, po avokat. Atë, ajo zonja si duket shumë e painformuar. Dhe nuk e di që në marrëveshjen që është bërë për ta zgjidhur atë martesën, princ Flega ka rënë dakord që fëmijën ta marrë Elia dhe kuzhinëria ti besoi drejt se nuk ka asnjë kërkesë për këtë. Faktikisht, në hyrja ime që kjo nuk ka shumë interes, e favorizon Elian, sepse nuk ka qenë princi që ka ushtruar dhunën, por ai ka qenë viktimë e dhunës dhe dhuna është ushtruar edhe pranit fëmijës. Dhe ushtrimi i dhunës në pranit fëmijës normalisht e rëndon pozitën e dhunusit. Edhe kodi penal në nemi 130A e shikon si edhe fanë rënduse ushtrimin e dhunës në pranin e fëmijës. Me gjitha doja që mos ta përmëndja të situatë, pikë ishë për mos të rënduar palet, por ajo zonja që mendon që se nuk e mua dhe shas kushishtë, që mendon që duhet ta përmendim këtë fakt, atëherë apo përmendim vetë këtë fakt që dhuna është ushtruar në pranë fëmijës. Suela Koçibellin është aktiviste për të drejtat e fëmijëve, zoti avokat. Kjo bën akoma edhe më të rëndë. Jo, dhe nuk kam asnjë detyrë që të jemi informuar faktikisht se çfarë ndodh familjen mbretërore, avokat. Ju paguani për atë punë dhe jo unë, kështu që nuk është të thënë kjo. Unë mund ta analizoj çështjen në aspektin social dhe t'ju them juve që të merrni në konsiderat mirëqenien e fëmijëve. Kaq, ose fëmijës në këtë rastin konkret. Kështu që informacioni im shkon deri në pikën për të analizuar situatën. Avokat, atëherë, nëse një pyetje për të kuptuar pak se është kjo është gjithashtu e rëndësishme.
Përse ka patur sensitivitet kjo ngjarje? Ka patur sensitivitet sepse ne kemi parë një tjetër familje mbretërore dhe sot kemi një ngjarje tjetër dhe kur e paralizon me çfarë ndodh në Shqipëri, besoj ju për te avokatit edhe si mund në jetën tuaj personale, gjithsecili prej nesh e kupton që dhuna dhe situata apo ngjarje të tilla mund të përfshin çdo, në cilin do status social ekonomik që ti jesh. Pra, ky ka qenë sensitiviteti dhe është për të gjykuar që kjo video që vazhdon është përdorur si shantazh, është përdorur si për reagim publik, për t'i dhënë presion publikut, është përdorur nga institucionet përkatëse për të rrequr vëmendje nga diçka tjetër, sepse këtu vendoset dhe besueshmëria e institucionit në vëmendje, ëh. Kjo është gjithashtu shumë e rëndësishme. Një status, nga një status i princit sot mëngjes, thoshte që jo, dua ta pyes vetëm për diçka. Ky debat, ky konflikt, nëse vajza është kuptuar pra, është marrë me marrë veshje, është vendosur që vajza do t'i takoj Elias nënës, Elias Zaharis. Atëherë, është çështje shumë e gabuar që se vajza nuk është send. Atëherë, vajza do të qëndroj. Vajza do të qëndroj, kujdestaria e saj do të jetë me nënën. Po. Okej. Pra, është rënë dakord. Është rënë dakord. Të lutem, më dëgjoj. Atëherë konflikti për çfarë është? Ky konflikt ka që madh ndarje. Nuk për pronat? Po jo, më nuk ka lidhje asë më pronë, se është sqaruar këtë gjë. Ka një marrëveshje për pronat, ka një marrëveshje për kujdestarinë e fëmijës, ka një marrëveshje për gjithë shka. Gjarë kanë qenë shumë në normalitet, janë firmosur marrëveshjet, masë material, janë formalizuar, ka pas dakordësi të plotë, si do ushtrojt kujdestaria, si do ushtrojt prindërimi nga prind fleka, si do paguat detyrimi për ushqim, i ka vendosur ai pavarësisht se pasuria ka qenë pasuri personale, e tij sepse ka rritur nga trashëgimia, ka vendosur ti lë të caktoj një pasuri me vullnetin e tij, jo se ligjërisht ka një bazë, po ai ka vendosur, ka menduar dhe ka lënë për vajzën dhe për ega një pasuri. Ka për takimet rregullisht, nuk është penguar në njëherë nga Elia në takimet që ka bërë, do ka qenë gjithçka shumë normale, njerëz civilizuar që po ndahen. Me ato një kuptimet e tyre, pra nuk ka absolutisht asnjë motiv që të krijohej dhe të tajohej. A e ka dhënuar Princ Leka, e ka dhënuar Princ Leka Gjergj Zaharin, pra babain e Elias Zaharis? Jo, pra nuk e ka dhënuar, po ta kishte dhënuar, do t'ishim në refantia, nuk kishte motiv për ta dhënuar, sepse duke mos pasur konflikt. Atë ne nuk e dim, avokat, se nuk ka një video në atë moment. Ajo e përmend gjithkohon, në fakt. Atë më gjithë dhe një, në qoftë se gjithmonë dhuna është pasoja e një konflikti. Tani nuk ka pas një konflikt. Tani njëri që ikën largohet nga banesa dhe vendos dikë që të jetojë në banesë, që të krijojë komforti. Po. Nuk e thotë që ikti domosdoshmë se po rri unë, po ikën vet. Një njëri që përmbush detyrimet e veta, është i kujdesshëm, pal që kanë akord, bën marrëveshje, nuk ka një arsye, një motiv për pasur një dhunë. Kupton? Ta vajtë normalisht për ta kuar vajzën, aty ka... E njëta gjë do të mendoj edhe për reagimin e Elias Zaharis, që nuk ka një motiv. Pra duhet këtë një motiv të fortë që një nën, apo një ish partnere, sepse dhe sikur... Dhe do të kesh më të për ta kuptuar. Ato e ashtë që përstajmë është kjo që, nuk ka pas një motiv nga princi, dhe nuk ka pas asnjë motiv dhe nga Elia, dhe në atë moment. Në moment që ka vajtur ta kuar vajzën, ka pasur, është përbalur fillimisht me një sun dhe dal, nga vjeri vet me një gjuhë fyse, e cila më pas, kjo ka kaluar në një dhunë psikologjike dhe më pas në një dhunë fizike. Në momenti që ka kaluar në dhunë fizike, a i është larkuar, ka një krisje në duke që kam bëllë atap qubin nga mbrava i vjeri, dhe a i është larkuar dhe nga këtë moment, a i pasaj për pjesë e agresionit dhe keni parë agresion dhe nga Elia, që duke marrë shkak nga këtë konflikti, nga kjo ka reaguar në atë mënyrë. A i kanë që telefon dhe ka dokumentuar gjithë, pra kjo është e gjitha. Pra, nga fila e dhunës është zoti Gjergj Zaharia, e cili a i e ka sulmuar dhe ka takuar duke në base mos e përbaluar apo mos e suportuar mirë faktin e divorcit vajzës vetë me... A ka një video gjatë konfliktit? Ka një video gjatë konfliktit? Nuk ka në i teori konspiracioni, nuk ka në i qëllim, apo në i arsye, apo në i shkak, apo në i luft, apo në i motive, kupton? Por, ajo që e bënë sensitive, që është në sistat e juve... Jo, kjo është, shika, në këtë pjesë të parë, avokat, në këtë pjesë të parë, sigurisht që ka një shkak forë, sepse princi akuzon se ka dhunuar me mjetë druri, pra e ka goditur me një sen druri.
Po mirë, pra, ti nuk ndryshon. Ka një video nga konflikti i Gjergj Zaris me Prince Lekën? Kurdo? Ka një video nga nuk ishte i përgatitur ai që do sulmohej. Po mund ta ketë xhëruar dikush tjetër. Kurdo? Mund ta ketë xhëruar dikush tjetër. Mund ta ketë xhëruar, po mund ta ketë xhëruar dishin shumë mirë, nëse e ka xhëruar dikush tjetër, ti ja bën. A do ishte po, do, nëse, pra, ky material do të ndihmonte në zbardhjen e konfliktit të parë ku ka nisur? Pra, nëse ka patur një konflikt të parë? Këtë një material që tregon pamjet filmike se si ka ndodhur gjasi, mendoni, do ndihmonte? A ka kamera brenda pallatit mbretëror? Ka kamera, po nuk e di nëse ka në ambientet në dhomët e në dhomat e gjumit apo në dhomën e fëmijës, nuk e di nëse ka në këto ambientet më të këndshme, por nuk mund ta them. Ka kamera sigurie, po janë ambientet tjera, janë këto ambientet. Aja, është bërë kërkesë për të marrë këto kamera? Po, kërkesë për të marrë kamerat nuk është bërë në këtë moment, do prokuroria vendosë të sekuestron ato apo mbajtë aty, ne nuk kemi bërë kërkesë për të marrë. Ju nuk keni bërë kërkesë. Jo, ne jemi mjaftuar me atë, nuk i administrojmë normalisht, sepse nuk jemi ne aty. Jo, e kuptoj, po duke qenë se ju jeni në këtë palë, pra jeni duke mbrojtur Prince Lekën, mundet që të jetë në favor të ti kërkesa e këtyre videove. Po duhet konsultoni se nuk e di kanë atë amnat, ambient, atë zonë. Për mua dhe ajo video që është drejt, është në policisë, që është shumë e mjaftueshme për ta provuar këtë zonë. Avokat, edhe një pyetje sa lidhet edhe me vajzën, edhe më pas do të shpërndajmë bisedën edhe me të ftuarit e tjerë. Ka pasur ndonjë rast tjetër që princi nuk është lejuar të takoj vajzën? Apo kjo ka qenë momenti i parë dhe në këtë moment ka ndodhur gjithçka? Jo, nuk ka pasur asnjë rast, edhe një herë lutem tani mos e shush. Nuk e kuptoj. Nuk thash që edhe në këtë rast ka pasur një pengesë për të takuar vajzën. Nuk e thash. Pra vajzën e ka takuar. Sigurisht më ka qenë me vajzën në pranim. Me vajzën që në rregull. Duke po, duke qenë duke takuar vajzën e tij, duke i shprehur dashurinë, duke pyetur për rutinën e ditës, aty pastaj është afruar zoti Gjergj Zaria, i cili ka për të. E kuptoj. Po. Kjo ka qenë gjithë ideja, kupton? Nuk është në rregull, avokat. Pra ka qenë shumë normale situata, dhe nuk ka arsye pse mos ishte normale. Në rregull, u kuptua. Ndërkohë në bisedë ka pasur shumë reagim, që duan përfshim në bisedë edhe Taulantin bashkë dhe me Arbrin, se të dy kanë reaguar në mënyrat e tyre, më pas kthehem edhe te ti Suela. Taulant, tani me ty, ti reaguar, ti ke kapur një tjetër pjesë në këtë video e cila është regjistruar në fakt, sa i përket edhe akuzave që janë bërë për diplomën dhe vitet e studimit të princit, apo jo? Është e vërtetë. Greta në shpresë solidaritetin me të cilat besoj që do në mund të kajtë qdo zonë brëndë në qift dhe nuk është përse si dhe mos të vide kanë kaluar nga zyra dhe policisë dhe kanë dalë, nuk është një situatë e denjë përgjit shëqërin shqiptare. Se të ne si shëqëri jemi shumë gjykues të mirë publik për çështje që janë edhe personale dhe nuk dhe dalim për te i situatave personale, pavarësisht se mund t'jene edhe persona publik, sepse edhe persona publik janë njerëz të unë nuk do komentoj fare aspektin e çështjeve personale që u diskutuan në studi, ai që më shqetësoi në atë video përveç se impaktit personal të një zënie në çift, ishte pikërisht akuzat për falsifikim diplome. Është një shqetësim i hershëm që unë kam pritur për shumicën e personave publik me impakt politik në Shqipëri, dhe sigurisht që në rastin konkret nuk mund ta vërtetojnë që tillë, por është e qartë që në ditimin e zotit Leka, ai faktikisht pretendon që ka marrë një diplomë në Prishtinë, pra në Kolegjin Iliria në Prishtinë. Duhet parë se sa e vërtet është kjo situatë. Ky është informacioni në Wikipedia, Taulant, vetëm për ta ditur. Pra ky është informacioni që jepet publikisht për princin. Ky që po citon. Nuk është vetëm në Wikipedia, është në faqen zyrtare të mbretërisë që konsiderohet. Të pallatit mbretëror, po. Pallatit mbretëror që faktikisht unë evitoj të terminologjisë se ne jemi në demokraci. Qartë, po i referohemi ashtu. Kontekst, kjo ka shumë rëndësi pasi zoti Leka ka mbajtur pozicionin e ka qenë këshilltari i Luzimbashës kur ka qenë ministri jashtëm për 3 vite, ka qenë këshilltar i Erjon Veliaj kur ai ka qenë ministër gjithashtu dhe ka qenë dhe këshilltar i presidentit.
Pra, kam bajt pozicionet e rëndësishme shtetërore për të cilat nevojitet një edukim i nevojshëm. Dhe sigurisht që në atë video që unë pash, kjo ishte situatë shqetësimi publik që unë kisha. Dhe jo gjë që personal më pas në mendimin tim duhet të qëndroj brenda familjes dhe pra ti thua që princi është paguar nga taksat tona. Atjetër ka qenë po në CV-në e tij zyrtare deklaron që ka qenë 3 vite këshilltar i Lulzim Bashës, 3 vite këshilltar i Arjon Velijes kur Velia ku ka qenë ministri, ministër dhe gjithashtu i Bujar Nishanit. Pra kam bajtur pozicione shumë të rëndësishme shtetërore për cilën nevojitet jo vetëm një shkollim i dur, por nga ana tjetër dhe një eksperiencë në pozicionet që kam bajtur. Dhe kjo më pas ngrea edhe dyshim, si mos kur vjen nga gruaja e vet, dhe që përsëritet në mënyrë theksuar në atë video, mbi elitat shqiptare që përgjithsisht kanë falsifikuar diplomat, unë nuk mund ta vërtetoj. Vërtetohet kollaj kjo gjë Tauland, vërtetohet dot nëse është e vërtetë apo jo, apo është thjesht një akuzë momentit të gjatëzësisë apo situatës që u pa. Ajo video tashmë ka policia dhe në atë material policia duhet analizojë të gjithën gjithë përmbajtjen e vet. Dhe ajo akuzë që bëhet është një akuzë shumë e rëndë që vetë policisë intereson edhe si institucion shtetëror që është përtej pavarësisht akuzave që janë bërë si nga princi apo ish gruaja vet. Dhe në këtë kontekst, unë besoj që këto lloj video dhe mënyra se si ne reflektojmë nga këtyre videove, përfaqëson edhe gjithë atë fenomenin e pseudo-elitave që ne kemi, që të cilët e veshin veten e tyre me arritje të jashtëzakonshme, kërkoj që në vetë vete mund të jenë njerëz të thjeshtë, jo me ato arritje që trumbetojnë, dhe këtu pasaj shoqëria shqiptare ka nevojë për një reflektim me qëllim që të vendosim meritokraci për sa i përket arritjeve profesionale dhe akademike, sidomos kur shkon në nivele shumë të larta të qeverisë shqiptare. Ndërkohë ti marrë dhe një koment avokatit Arber, për shkak që ta shohim edhe një sy tjetër pak më neutral, duke qenë se kishim avokatin e njërës palë sigurisht. Avokat, urdhër mbrojtje, është bërë kërkesë për urdhër mbrojtje nga të dyja palët. Nga çfarë keni parë në video në fjalë, shihet dhunë dhe kush mendoni cila palë të paktën sipas të dhënave mund ta përfitojë? Pa, këtu kemi një situatë i cili kemi të bëjmë me një çift i cili është në proces ndarje, nuk ka asnjë gjë të jashtëzakonshme këtu. Një marrëdhënie siç fillon ashtu dhe përfundon dhe kjo është gjë më normale, sidomos në një vend të Bashkimit Evropian, nuk shikohet si një tragjedi. Ajo që duhet që të jetë, duhet që të jetë marrëdhënia, duhet të jetë e ftohtë, pasi përfundon, përfundon dhe gjithçka tjetër. Më di, nëse do të shikojmë, do të shohim karakterin fisnik po themi të princit, me gjitha të po themi të këti shtetasi, i cili është larguar nga prona e vetë dhe i ka lënë pronën në përdorim të përkohshëm, ish bashorte se cila ka marrë gjithë familjen e saj. Kemi një princit cili shkon të shikoj familjen e vetë. Ne nuk e dim se sa mundet të ketë qenë në dëshirën e plot për t'i lënë pallatin mbretëror. Po, nuk e ka detyruar njeri me zorë që të largohet. Është larguar me dëshirën e vetë. Nuk ka një vendim gjykate që të largohesh nga prona jote. Pra, që këtu duket njerë në rrath të parë, duket karakteri ti fisnik. Është larguar deri sa të zgjidhe procesi. Procesi fatkeqësisht në Shqipëri një proces ndarje, zgjidhje martese, shkon 2 apo 3 vitet e cilja është turshme, është tragjike dhe mbi të gjitha është tragjike për fatin e personave që marrin pjesë, po edhe të fëmijëve të tij. Ka shkuar të shikojmë më shumë kohë ky rast avokat për një arsye konkrete? Ka asnjë arsye sepse ai trajtohet si shtetas shqiptar. Nuk ka dhe një vështirësi me sa di, me sa informacionet ka mu. Ka shkuar të shikoj fëmijën e vetë dhe ka agravuar në pronën e vetë dhe ish vjeri ka agravuar në një situatë dhune. Unë e përgjëzoj atë, unë nuk jam avokati ti, me gjithat e përgjëzoj që ka marë iniciativën, ka qenë spontane besoj, se nuk ka shkuar që të planifikoj diçka, dhe ka marrë iniciativën për ta filmuar. Në qoftë nuk do ta kishte filmuar, t'jeni bindur Flori që mund t'kishte edhe një masë sigurimi, sepse fatkesisht në policinë gjyqësore dhe në prokurorinë shqiptare,
duke qenë se jesh dhe një vëmendje veçantë të dhunës në familje, pa. Me ftojnë që dikush të ngrihet dhe të bëjë një kallëzim për dhunën në familje, burrja është automatikisht i arrestuar dhe qëndron me masë sigurimi derisa të gjenden prova të dhunës. Nëse s'do ishte kjo video, thua? Avokat, ti thua që është pak e një anshme? O pa tjetër që po, sepse policia dhe prokuroria për shkak të nga kesave të caktuara emocionale para ndalojnë më sakt dhe nuk kurojnë. Që do sot të që caktohet një masë sigurimi arrest në burg, që ndronë me masë sigurimi arrest në burg, të paktën në 95% të rasteve, dhe në pas përcaktohet se ka pasur apo jo dhunë në familje. Këte flasë edhe nga eksperienca ime si avokat, pra këtë përqindje nuk ka një statistikë zyrtare, me gjitha të Kjo është realiteti. Avokat, a shihet si dhunë kjo, vetëm një detaj, sepse ka pasur shumë komente, shumë reagime në rrjet, për faktin se çfarë shihet në video, konsiderohet dhunë fizike kjo që kemi parë nga ana Elias ndaj princit? Po pa tjetër që konsiderohet dhunë fizike, sepse me sa kuptova, ka një gjupë të grisur, mund të ketë edhe hematoma nëse është përdorur një statui dhunë. Jo, nga jo që shihet, jo nga dëshmia, sepse ai thotë që Gjergj Zaharia thotë më ka grisur gjupin edhe më ka goditur me një statui druri, nëse temi qartë, po aty nuk duket, aty duket thjesht e lja të pak, nga jo që shohim ne, kjo më të edhe që është e këndvështrimi, që i tërheq vëmendjen, e tërheq i afrohet, e prek, ka kontakt fizik. Nuk i tërheq, nuk i tërheq. Ajo është një dhunë fizike dhe psikologjike, dhe aty ka një gënjeshtër të madhe që baba im të ka mbajtur me buke. Ajo është një familje që prej tre brezash, nuk e di si e sigurojnë bukën e tyre, ka disa të dhëna historike se si e kanë siguruar bukën e tyre, po nuk e mbandot me bukë zotë Gjergj Zaharia, princin e Shqipërisë, që djetë si e kanë siguruar jetën prej tre brezash. Kanë jetuar në Afrikën e Jugut, kanë jetuar në ekzil me dekada të tëra dhe nuk ka nevojë që t'i asiguroj bukën e gojës dikush tjetër. Madje këta persona qëndrojnë në pronën e tij në mënyrë absurde dhe ushtrojnë një dhunë që duket është e dukshme në video, që është një dhunë jo vetëm verbale, por edhe fizike. Dhe në këto kushte ka shkuar dhe ka bërë. Mirë, avokat, nuk mund të flasim dot, tani ne nuk mund të flasim dot që edhe familja në fjalë ka mbajtur Princ Leka. Se flasim për një ish arsimtar prej shumë vitesh, kemi një aktore që ka vazhduar të jetë aktive dhe nuk kemi parë në një jetë madhështore për thënë të vërtetën, se dhe këtë duhet a themi. Ne jetojmë në këtë Tiranën tonë dhe e shojmë, e kemi parë gjithmonë që Elia ka qenë një artiste, kemi Yll Kamujën që po gjithashtu është një artiste shumë nderuar, vlla i saj gjithashtu një artist, pra nuk kam bajur, ne nuk e dim. Ato janë komente që çifti mund t'i thotë edhe në një revoltë sipër. Dhe për thënë vërtetën, nëse di masë gjarin avokat, se njeriu çfarë mund mos thotë në atë momente? Po, absolutisht po. Pra, këtu ka një agravim, ka një dhunë fizike ndaj princit që është mëse evidente. Ka shkuar në policia, i që është më shqetësuese, është që duhet ngritur dhe një shqetësim tjetër, se si policia gjyqësore... A përdojë si provë kjo video, avokat? Sepse në rastin e përgjimit, pra, në rastin kur unë të regjistroj dhe jemi në një bisedë të dy së bashku, nëse nuk të kam vënë në DNI, kjo nuk përdoret si provë, mund përdoret si mbështetës. Po e thoni juve që s'përdoret Flori, po si 4 avokatë, 2 avokatë, 3 policë gjyqësorë dhe 2 prokurorë janë dënuar mbi bazën e përgjimeve private. Jo më lakë se 2 javë për para, ndaj avokatë të trajtë se manë. Ligjërisht po them edhe unë, ligjërisht po flasë. Pra, ndaj avokatit Petraj Semani, është caktuar një masë sigurimi një arrest në shtëpi për shkak të moshës, sepse ka pasur një përgjim audio, jo audiovizif, po vetëm audio, që pretendohet që dikush i ka dhënë një shumë të caktuar parash, për të ushtruar në mënyrë të palishtë. Ka qenë ekzekutuar me vendim gjykate që duhet bëhet përgjim, apo është një përgjim që është bërë në tryezë? Është përgjim personal. Është përgjim që është bërë midis klientit dhe avokatit. Nuk e marrë dot. Nuk ka një vendim gjykate për këtë pjesë. Pra, mund të përdoret si video. Mund përdoret. Po. Këtë them përgjigjet, po patjetër që po. Dhe ajo që është më shqetësuese nuk është nëse ka pasur dhunë apo jo, edhe gjithçka tjetër, sepse ato janë personale, po se si dalin, se si rrjedhin këto video dhe se si ka mundësi që më parë ndonjëherë ndalin materialet në media ose
gazetari kanë në posedim dhe avokati mbrojtës apo personat të cilët kanë interes të drejtë për drejt nuk i posedojnë këto sepse përmbajnë sekretet. Mbetet për të hetuar sa dhe avokati pak më përpara sepse këto materiale ishin dorëzuar policisë dhe diku kanë rrjedhur. Po cilat janë pyetjet Suela që të lindin për shembull, ndoshta për të marrë edhe një opinion avokatit ose për të cilat janë pyetjet që të lindin? Kur kjo marrëveshje është ndarë paqësisht. Pra, është rënë pak edhe për çështjen e pasmendjes për te sigurisht në gjuhën e avokatëve apo ata që kanë interes për ta mbrojtur çiftin do kenë një lloj interpretimi. Ligji ha në të dy krahët gjithmonë, varet kush është më i fortë për ta interpretuar. Kryesisht, dhe kjo është arsyeja sepse njerëzit shkojnë dhe denoncojnë dhunën, është sepse një grua denoncon dhunën sepse kështu do të divorcohet. Po. Pra, ose denoncon dhunën sepse do të marrë diçka. Tashi, ne këtu jemi në rastin, po bëj një analizë shumë gjakftoft, sepse mua sigurisht më intereson fëmia në këtë moment. Kemi një princ i cili të gjithë e din që janë në proces divorci, dhe për çfarë do e dëshmoj dhunën? Cila është arsyeja? Nuk do të divorcuar, sepse tashmë janë në proces divorci. Është rënë dakord paktën me sa thuaj që fëmia do jetë në kujdesarinë e mamit të vet. Dhe princi ka kontakte të drejtë për drejta, të herë pashëshme të rregullta me vajzën. Prona është i ndarë. Atëherë më fal, pse ti po e dëshmon dhunën? Sepse nëse ti dëshmon dhunën, ti do dënosh këtë nën. Ndihet abuzuar, mund thot, i dhunuar dhe i abuzuar dhe ka dashur të dëshmoj. Shiko, termi i dhunës në këtë pikë po prapë është relativ. Sepse ne nuk e kemi të gjithë ngjarjen e shfaqur dhe nuk e dim se ku ka qenë përpara dhuna, ku ka qenë mbrapa dhuna. Ideja është nëse ne me dhunë synojmë që nënën ta fusim në burg, po fëmijën pastaj. Pra domethënë më duket e para një marrëdhënie shumë personale e tyre. Pra ti thua që mund të bërë edhe për të arrestuar nëna? Po me thënë të drejtën tani ku do dalë atëherë? Për çfarë po e gon dhunën? Andi, a mund ta mbaroj unë të lutem? Domethënë i kam dëgjuar të gjithë me vëmendje dhe kam nevojë shumë të rritë aspekti social. Pra sigurisht që është një gjë me regjizor, pra në nerva e sipër asnjëri nga ne nuk nxjerr celularin. E planifikuar thua? Unë mendoj që po. Më thuaj ti nëse ne të dy konfliktohemi, unë do kem qetësinë maksimale që të nxjerr celularin dhe të filmohemi. Nuk besoj se ne në emocione e sipër, sidomos në një marrëdhënie intime apo ishi intime mes të dyve, do kemi planin për të nxjerr celularin. Fakti që është nxjerr celulari është ose është nxitur ose është sjellje e përsëritur. Pra, okay. Të dyja janë potencialisht. Okay. Nëse është e nxitur, këtu hanë të dy krahat, nëse është sjellje përsëritur, po prap fakti që ti po e dëshmon me celular, ku të shkosh? Okay. Pra ti po denigron nënën e fëmijës tënd, po denigron veten tënde, po rrezikon rritjen e fëmijës tënd, sepse ato video ngelen të gjitha. Fëmia do shkojnë në shkollë, do shkojnë në kopësh, do i përmenden ato video. Pra ti nuk mendove mbi egoizmin tënd për të vërtetuar diçka e cila deri në këtë moment kuptoi që është gjithmonë dakordsi. Jemi divorcuar, kemi rënë dakord për fëmijë, kemi rënë dakord për pasurinë, atë çfarë po tregon? Kujt po janë nxjerrti hallat e tua për te që unë frarisht kuptoj që pyetja. Pra kjo është gjë që kjo është shumë e rëndësishme që edhe ne ta sqarojmë. Nuk është ne nuk duam që ky është një rast konkret. Ashtu siç ne marrim çdo lëmë të aktualitetit për ta diskutuar. Gjyq apo jo, ne nuk i bëjmë dot në këtë rast. Por ama kjo mund të jetë një situatë paralele çdo familje shqiptare. Dhe kjo më shqetëson mua, pra nuk dua që të mbaj krahun asnjërit, sigurisht kjo është një vërtetë që shumë familje shqiptare kanë brenda murave të tyre. Por kryesisht dhuna është një arsye për të divorcuar. Pra ti për çfarë do të bëjmë? Okej, ta diskutojmë pak që ti nëse largozon ti ndjehesh rrezikuar me një anë diçka pastaj. Unë kam menduar në këtë formë që atëherë dhuna ka filluar nga babai, vazhdon tek Elia dhe princi nxjerr telefonin për të filmuar këtë pjesën që nëse Elia do shkoj të denoncoj se dhunohet nga princi, atëherë princi do tregonte faktin kundërshtues. Okej. Më kupton, por çfarë ndodhoni? Jo me qëllimin që kjo video të bëhet virale. Pasi sot në mëngjes unë lexova një status nga princi që thonte me besimin e plot nga policia e shtetit, unë dorëzoj materialin si provë dhe kur vjen puna, po nga ky institucion del dhe bëhet kjo video virale. Atëherë që edhe policia duhet të mbajë përgjegjësinë e saj. Tani muhabeti është. Por ama edhe këtë nuk është këtë në këtë fakt Andi, se edhe kjo është shumë rëndë. Çfarë pretendon? Do them unë që kam shkuar e kam publikuar vet. E ka publikuar Suela që ja kam dërguar unë. Jo, edhe vet nuk mund të vërtetë, edhe vet nuk mund ta publikoj dot, sepse nuk mund të marrë dot gjykimin e ndjekësave, absolutisht jo, sepse është një organ kompetent. Mund të ketë qenë edhe përpara faktit siç po thot avokati, pra që nëse avokati tha, nëse nuk ka fakte, sot policia se kjo është ngriti edhe një pikë pyetje avokati, është treguar pakës e një anshme. Pra treguhet e një anshme në aspektin që merret e mirëqen, mbrohet
nëna me fëmijën dhe babai mund të kishte qenë sot një masë. Pra, kjo video thua ti avokat e ka mbrojtur ndaj një mase konkrete në këtë rast princin? Nuk mendoj se princi ka pasur formimin e duhur ligjor që ta nxjerrë celularin. Ai ka pasur një reagim spontan për të dokumentuar dhunë. Shiko, në demokraci nuk e ka absolutisht kultin dhe mitin e së vërtetës. Unë po them atë që mendoj. Tani, nëse një aktivist e mendon për të jasaj, për që fa më keni thirë, të lutëm të rinë. Me gjitha të, ka një reagim normal të një riu i cili ka... Avokat, që pas keni sot me aktivistët? Po aktivistët luftojnë gjithë vitin, avokat. Së përsyë dhe është problem ku nuk i shkojmë do të kompromisit edhe me antiligjet ose bazën që nuk e kemi të referushme si gjithë duhet. Kalishka dhe Malishi gjithmonë, zotë avokat, nuk e kemi personale fare në këtë temë këtu. Jemi mbi vetën tonë. Nuk për mendimin tim, dhe sigurisht ky është mendimi im. Dhe ka dyshimet e saj dhe pikpyetjet e saj, nuk është se nuk është sjellur asgjë nga ana tjetër. Dhe nuk mbaj dhe nuk njoh asnjërin dhe nuk kam as krahun e asnjërit. Unë mendoj që edhe një baba duhet të jetë shumë i përgjegjshëm ose din që aty është fëmia 3 vjeçari i pranishëm diku dhe dëgjon. Dhe duhet dilte mbi veten e tij. Dhe të kuptonte që ka nevojë të diskutojë dhe të ulet me gruan apo me ish gruan të flasë të bie dakord. E dëgjon çfarë tha avokati, duhet të rrihet thotë se ose po përdorsh atë shpreh që përdorë ti avokat, ngrim pak zëri regjia në studio, duhet të dhunohet nga ish vjerri dhe nga personat e tjerë thotë. Po kjo është e hamencuar, që të, nuk ska nuk ka lidhje domethënë. Që të vërtetuar? Kush është vërtetuar ti kjo ujkun ti bëm tre kërkon gjurmën tani. E ke thot provën, se nuk e di, regjia ngri në pak zërin që mos bëjmë ndërmjet Zuzin. Çfarë prove kam? Kam provën e një vajzë. Po pra, është video, a thot, le të komentojmë videon dhe fakt që ka pasur. Po pra, videoja në sytë e mi është një ish grua e cila i thot ti më ke dhunuar babain, qartazi. Kaq shprehet ajo në video dhe sigurisht dallon që është një grua e dëshpëruar, një grua e trishtuar dhe një grua e friksuar në shikim. Dhe kemi një princ i cili është shumë gjak ftoftë dhe e filmon këtë dhe ikën largohet. Po kontaktin fizik ka darbe, nuk e shikon. Kontakti fizik, shiko, unë dhe kontakti fizik nuk është e shoh. Pra është një grua që po e tërhiq nga krahët e tij, me shpjegim, ti më ke rrahur babain mua. Pra për mua deri këtu është kjo. Tani kontakt fizik ata edhe kanë pasur edhe do kenë, se për sa kohë ka një fëmijë të përbashkët, nuk mbaron kur marrëdhënia dhe me ish bashkëshortin, do jetë gjithmonë aty. Dhe fani që nuk arrin dot të komunikojnë, do thotë që është nxitur nga diçka dhuna paraprake. Apo konflikti i cili ka dhe gjestë dhune brënda. Sepse një situatë konfliktuale, një situatë konfliktuale sigurisht ka dhe momente dhune brënda. Ti e shikon se një lloj reagimi, pra, këtë në pikën e njëjtë se shikon se një lloj reagimi. Po mendimin tim po, sepse ajo thotë, ti nuk e prekur babain. Pra nuk është se i thotë, s'më ke thënë, i thotë do të të hedh në gjyq. Pra, të paktën analizojmë fjalët ato sepse nuk po kalojnë në bazë ligjore. I thotë do të hedh gjyq. Të bëj një pyetje avokat, lutem. Duke qenë se prova në këtë rast sipas edhe kodit bëhet fjalë për nenin 8A, thuhet se faktet në procesin penal provohen me çdo provë, me kusht që ato të mos cënojnë të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Në këtë rast janë cënuar. Janë cënuar apo jo të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit? Brenda mbretit të shtëpisë janë cënuar. Mirë, me qënë se di Suela, me qënë se di ka Suela ligjë, më mirë se unë pyetën i Suelim. Të detajt e njëriut dhe avokat mund t'i flasim, bazë ligjore shqiptare e keni ju. Si aktivisë për drejtët e njëriut, ka dhe ajo hapsirën e saj për të folur avokat. Pra në këtë rast, si pas kodit, sepse besoj që kjo prov do të mbahet edhe me nenin 8A. Faktet në procesin penal provohen me çdo provë, me kusht që ato të mos cënojnë të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Në këtë rast është cënuar. Të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Tani unë po ju pyes ju pra se ju e dini. Po unë po ju them që nuk janë cënuar, Flori, sepse ka një filmim të një personi i cili as ka fyer, as ka ofenduar dhe ka një pozicion mbrojtje. Unë nuk kam ndonjë interes as të drejtë për drejtë, as të tërthortë në çështjen konkrete, apo në çfarë do lloj amëndësimi të mundshëm. Nuk ka një cënim të drejtave dhe të lirive themelore të njerëzit. Pasi përcaktojmë që nga neni 17-18, pra është e drejta për jetën, e drejta për shëndetin, e drejta për të zgjedhur, e drejta për të zgjedhur, liria e fjalës, liria e shtypit, pra këto janë të drejta dhe liri themelore që përcaktojnë në kushtet. Në këtë rast privatësinë, me që ka një pyetje, Suela, për privatësinë. Cila e cënon? Privatësi, sepse
Po absolutisht, sepse jetojnë në një pronë e cila është me certifikatë dhe nuk ka shkuar ky te prona e tyre. Ky ka shkuar te prona e tij. Okay. Të shikoj fëmijën e tij. Okay. Dhe ka agravuar në një situatë të caktuar dhune, e cila është e dukshme. Kush i ka syt në ballë, është e dukshme se si një njeri është i shpërfytyruar dhe sulmon dhe agreson këtë person. Backgroundin psikologjik unë nuk kam asnjë. Mirë, patjetër. Sigurisht kjo konceptin e duhur. Jo, ju pyet sepse mund të jetë një situatë, cili do mund të jetë një situatë dhe në këtë rast po të kthyer përgjigjen për ta semë, jemi për ta mbyllur. Nuk kam, jo, nuk kam arsye të kthej përgjigje avokatit, kam arsye vetëm për të them për të thënë që edhe zonja Zaharia mund të jetë në vetë mbrojtje aty dhe po mbron ndoshta babain e saj. Pra le të hamendsojmë që janë ka puna për hamendsime. Unë mund shkoj drejt hamendsimit që them zonja Zaharia ka qenë duke mbrojtur babain e saj. Dhe ka qenë duke kërkuar llogari nga ky ish partner me cilin ka ndarë jetën për disa vite dhe me cilin ka sjellë një fëmijë në jetë, që si ti godet dhe dhunon babain tim. Kështu që edhe kjo mund të jetë një pjesë e vërtetës. Mund të jetë intimiduar nga pjesa që ka parë duke filmuar. Mund të jetë edhe kjo patjetër që nxit konflikt. Megjithatë, të qëndroj edhe një herë, në këtë mes kemi një fëmijë. Dhe fëmia ka nevojë të ketë për te egoizmin të prindërve, ka nevojë të ketë vëmendjen e të dyve për të mbrojtur. A mund ta marrë shërbimin social fëmia në këtë rast? Mbas kësaj video? Jo, për mendimin tim jo, patjetër, nuk ka lidhje. Sepse ai është një konflikt mes çifteve, të cilët ne mendojmë adult dhe të mirë nga ana shëndetit mendor, të cilët do të zgjidhin në takimin e vajzës në këtë rast, sepse dy personat në fjalë, dy prindrit, nuk mundet dot që të kenë kontakt. Ky është problemi, pra kemi nevojë që të ketë një gjë të përbashkët mes dy prindërve. Një marrëveshje do arri patjetër, nuk. Përgjithsa kanë shkuar të dy në polici? Me sa duket nuk është arritur kjo marrëveshje. Po pra, kanë nevojë të mbrojtjes të dy. Kanë kërkuar të dy urdhra mbrojtje. Po, e kuptoj, për hir të fëmijës edhe mund të arrihet një Po, ta pyes edhe pak Taulantin. Taulant, ti besoj vazhdon ende tek diploma? Jo, Flor, unë e thash pjesën e diplomës, ajo që unë besoj, unë bashkoj me Suelën me mesazhin që ajo ka dhënë, që të tilla video faktikisht duhet të hiqen nga, le të themi, prezenca publike, pasi janë të situash video që i përkasin një çështje personale dhe nuk duhet dalin në sipërfaqe, pasi dhe kjo që ndodh me videon është një dhunë ndaj personave, një dhunë që e shohim shumë prapë në shoqëri, por edhe në kujdes të një fëmije që ekziston midis çiftit. Dhe besoj këtu. Mirë, për sa i përket diplomës, duhet kënë institucione që duhet. Po. Flori, dhe që ta mbyll. Po. Dhe sigurisht ne më pas si shoqëri duhet shqetësohemi nëse kjo video ka dalë nga instancat e shtetit. Dhe aty më pas duhet jetë përgjegjësia më e madhe dhe në rast se kjo ka ndodhur, duhet ketë përgjegjësi që fillon nga ministri i brendshëm. Dhe sepse kjo do thotë që çdo e dhënë që paraqitet në institucionet tona mund dalë jashtë, dhe ne kemi shumë, si do është një fenomen që e shohim përdit, nuk është rasti vetëm që tilla video apo tilla informacione personale kanë dalë jashtë zyrave të shtetit. Qartë. Dhe këtu nuk ka asnjë përgjegjësi dhe reflektim, dhe kjo është plaga më e madhe. Më pas, nga aspekti, si tu është publik, shqecimi i tretë është pjesa e aktivitetit profesional të Zollit Leka, që nuk lidhet me çështjen që diskutohet në kontekstin personal, por që lidhet me përgjegjësinë institucionale që ai ka mbajtur në shtet. Po. Jesh kryetar i ministrit, i dy ministrave, kryetar i presidentit, me një diplomë që akuzohesh i falsifikuar me gruaja jote, atëherë sigurisht që kjo është shumë shqetësuese. Të bëj edhe një pyetje tjetër. Në këtë rast, dhe kjo është shumë e rëndësishme, në këtë rast, a do ketë mendon edhe një situatë pak të vështirë publike, sepse të thuash që ke 4 vite shkollë, pra i bie që nuk e bërë as të vjeçare, as gjimnazin, as universitetin. Shikon, revoltë sipër kam përshtypjen e gjithë. Njëri u çfarë do të thotë? Me që të besoj që ka vërtetohet shumë letë, do më thënë si, si vërtetohet. Falimderit Taulant për gjak ftohtësinë që ke kapur vetëm këtë pikë, se ne të tjerë që jemi pak më emocional kemi kapur pikën edhe me gjithë ato patjetër, është interesante dhe besoj që vërtetohet letë. Po. Taulant. Po. Suela di mesazhin tënd që është diçka personale dhe është një dhunë e gjitha ne, e gjitha kjo që ne po bëjmë me diskutimin publik mbi një çështje shumë personale që në një situatë dy persona janë edhe gjakncet. Ne të gjithë edhe prindërve tanë, edhe modrës, vllajt, edhe partnerit apo partneres, mund t'i drejtohemi në momentet caktuara dhe nëse do kishim një kamerë dhe do dimin, mund t'ishim dhe ne, si thua, sot pjesë një gjyqi publik. Po dhe gjyqi publik nuk është i mirë realisht, ëh, se po lodh, po ngarkon njerëzit shumë. Kryesor drejt asaj dhe uroj që ato video të hiqen
Nga ana tjetër të ketë përgjegjësi institucionale nga ata persona që i kanë çuar në rast se kanë dhënë nga shteti, me qëllim që të evitojnë. Nëse do vërtetohet. Andi, nuk e di se ke ndonjë koment të fundit se komenti fundit është vetëm thjesht për te kësaj instanca shtetërore përse e përket policisë ka bërë gabimin më të madh njëri që ka publikuar videon sepse nisi pas nesër bie mbi vajzën. Patjetër, po. Bie mbi vajzën. Edhe kjo është, domethënë kjo është e tmerrshme dhe nuk është rasti i parë që ndodh. Do të zhgënjente nëse princi s'do kishte patur universitetin? Do të zhgënjeshe ti si mik duke qenë se për thënë vërtetën e ke idealizuar? Deri diku po. Do zhgënjeshe. Deri diku po. Pra nëse por nuk është dalin botës, faktet nuk është edhe në këtë rast del që princi nuk e ka kryer universitetin, po, do ishte një lloj zhgënjimi. Pra edhe fundi botës nuk është, më kupton? Jo, sigurisht. Se për shembull mund të jetë sa na kanë vjedhur ne, mund të supozojmë më për sa pa shkollë ti vjen që i paguajmë ashi. Që ishte në vendin e tij. Kjo është komedi, ë? Mund të jetë kështu, me gjithë respektin që un kam për Elia, mund të jetë që edhe Elia nuk supozojmë nuk ka shkollë aktrime, po mund ket kurs. Tani have një që të gjithë mos na futen këto ujë se nuk e mbyllim as duke sqaruar dot se Taulanti është gati për të investiguar për gjitha palët. Unë dua Taulant nis investigimet për gjitha palët. Avokatin ma keni mërzitur pak sot. Dua të shtoj vetëm dy fjalë. Kjo selam duket se me asnjërin personale, thjesht profesionale dhe diskutuar se cili sipas sipas njohjes së vet. Unë dua të them një gjë. Ju lutem mos e përdorni videon si një ushqim që i hidhet qenve ku të gjithë do e shqyejnë. O përdorni videon për të kuptuar se si ne mund të rregullojmë veten tonë, përdorni videon për të kuptuar se si ne mund të ndalojmë konfliktin edhe me ish partnerën. Përdorni këtë video sa më pak të mundur dhe hiqeni, ama nëse e keni parë një moment kuptoni që kështu nuk funksionon. Për të mos imituar këtë model. Mos imitoni këtë model dhe mundoni të jepni ju më të mirën tuaj se si një video e tillë mos bëhet më. Dhe ne ju falenderojmë të gjithë dhe për pjesëmarrjen në këtë bisedë, edhe pse dole shumë çështje Anti, faleminderit Suela, avokat, dy avokatët i falenderojmë se kishim edhe avokatin e princit në lidhje pak më përpara, Taulant, faleminderit për këtë qasje ndryshe që solli në bisedë, si gjithmonë mirëpritur. Do bësh besoj investigimin tënd në këtë situatë. Besoj. Se Andi e hofi dhe një... Është pjesë e dosjes së shumë politikanëve që kanë falsifikuar dokumentet me diplomat. Unë uroj të këtë diplomat, për gjithësi është shqetësuese që të kemi një nivel kaq të lartë dhe një numër kaq të lartë personash me pozicione shtetërore të rëndësishme që mendojnë të kemi falsifikuar. E vërtet. Okay. Duke qenë se ishte edhe Prishtina në lojë dhe ti ke patur bashkëpunime në fakt për vërtetimin e materialeve edhe me Kosovën.